Shkues të nderuar, mirëmbrëma, po fillojmë bashkë edicionin e lajmeve të orës 22 këtu në televizionin publik. Gjatë ditës të monumenti heroinat në Prishtinë, presidenti Avjosa Osmani ka bërë nderime në kuadër të aktiviteteve të ditës memorialit të mbjetuarve gjatë luftës së fundit në Kosovë. Nga ky vend, presidentja ka njoftuar se më 15 dhe 16 prill, Prishtina do të mirëpres personalitetet të ndryshme nga disa shtetet të botës në kuadër të forumit për gratë, paqen dhe sigurin. Ka marrë me vete dy të mbjetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit. Nga monumenti heroinat, presidentja shtetit për pos nderimeve njoftoi se të hënën dhe të martën në Prishtinë do të organizohet sesioni dyti forumit për gratë, paqen dhe sigurin. Ajo tha se tema kryesore e këti forumi do tjetë edhe dhuna seksuale gjatë luftës. Ilë këj forum është gërshetim i të kaluarë son me të ardhmen. Prandaj përveç trajtimit të pasojave të luftës, ndërtimit të sistemeve për të mbështetur të mbijetuarit, fuqizimin e rolit të grave në procesit të dialogut e shumë temat të tjera, në forum si vjet do të trajtohet edhe tema e sigurisë klimatike, një nga shqetësimet kryesore anën bam botës, për shkak pikrisht vajzat dhe grat janë grupi më i afektuar nga pasojat e dëmshme të ndryshimeve klimatike. Shefja e shtetit kujtoi rezistencën e gjithë atyre që u torturuan nga forcat serbe. Në këtë ditë, ne ngrisim zërin për drejtësi për të gjitha viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, por edhe në vendet të tjera të botës. Drejtësia nuk do t'jetë plotë derisa kriminelët nuk ballafaqohen me përgjegjësi për veprat e tyre. Presidentja Osmani ka kërkuar drejtësi për gjitha krimet që Serbia i ka bërë në Kosovë. Edhe kryeministri Albin Kurti bëri nderimet e monumenti heroinat për të shënuar ditën memoriale të të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kurti u zëtua se do të udalin në mbështetje gjithmonë kësaj kategorie dhe do të kërkoj drejtësi. Nga memoriali heroinat në Prishtinë, kryeministri Albin Kurti u zëtua se institucionet e shtetit do të mbrojnë e mbështetin të gjithë të mbjetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në shënim të kësaj dite, memoriale, shefi qeverisë tha se kjo kategori ka paguar një çmim të lartë për lirinë e vendit. Gra e vajza, po edhe djem e burra, rreth 20.000 gjithsej, të cilët kanë paguar një çmim të lartë fizik, psikik, emocional, për shtetin e për lirinë tonë, andaj, si që bën thirrje edhe vasfia e shyretja, ne nuk i harrojmë kur. Kryeministri bëri thirrje për drejtësi. Institucionet do të mbështesin, por njëkohësisht edhe ne, jo vetëm si zyrtar, por si qytetar, si shoqëri, duhet që ta luftojmë vazhdimisht stigmatizimin dhe të bëjmë thirrje për drejtësi, që natyrisht e ka në krye të përgjegjësisë prokurorinë e shtetit dhe gjyqësorin. Bashkë me kryeministrin Kurti nderime para këtij memoriali bën edhe dy të mbjetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës, Vasfije Krasniqi Gutman e Shyrete Tahiri Sulejmani. Kujtimet për të merren që u ndolli 25 vjet më parë të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë kanë të freskëta si sot. E në shënim të ditës memoriale të kësaj kategorie, të njëjtat kanë kërkuar drejtësi. Më këtë rast, ju bë thirrje të gjithë qytetarëve që t'u bashkohen kampanjes për të ngritur ndërgjegjësimin ndaj këtij krimi. Ju kisha lut, mos na harroni. Këto janë fjalët e Shyrete Tahiri Sulejmani, e cila i mbijetoi dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kujtimet e asaj dite, dy dekada gjysmë më parë, ajo i ka ende të freskëta, por dhimbjet se ndalin që të kërkoj drejtësi për 20.000 qytetarë tjerë. 14 prilli është një dhimbje, jo veç për mu, por për 20.000 gra e burra të Kosovës, më së shumti për Vasfijen, motrën Vasfije, po ajo i bashkallëzitëm kur tha se jam e fort, edhe unë besoj që është e fort. Teksa zëri Eduard Idridhen, Vasfije Krasniqi kujton të merret që përjetoi prillin e 99-s. 14 prilli është një ditë shumë e vështirë për mua, është një ditë e mërzitshme, por unë nuk dua që ta çuj dita e
kurën e isha viktime dhunës seksuale, po të quhet se dita e forcës, se forcën që e kam, edhe që e kam arritë të thaj të bunë Kosovë, edhe të se fillon shëshnia Kosovës, se na shefneve si viktima të dhunës seksuale, edhe dëshiroj që të na përkroni jo vetëm e 14 prill, po për çdo ditë. Drejtësi për Basfijën, Shyretën e të tjerët kërkuan edhe nga qendra kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës. E para kësaj qendre, Feride Rushiti kërkoi që të gjithë të bashkohen fushatës për ta dënuar këtë krim. Ne sot kemi filluar edhe me një fushat mediatike e cila ka për qëllim mi ftu gjithë se cilin për juve me dalë me një kampanjë në postirën e juaj ku ju mund të kërkojnë drejtësi për të mbjetuarit. Kjo kampanjë po fillon sot në nivel vendi, ndërsa do të përmbyllet me 19 qershor ditën botnore ose ditën e OKB-s për parandalimin e dhunës seksuale të luftës. Në shënim të kësaj dite, Vasfije Krasniqi për herë të parë do të shkojë në veri të Mitrovicës për të treguar historinë e saj e të shumë të mbjetuarve tjerë. E Irani, i cili kishte nisur 10 dronë dhe raketa balistike drejt Izraelit duke kryer një sulm të pashëmbull kundër armikut të tij të përbetuar, në fakt në mesin e dronëve flitet të përdorur në sulmin e 13 prillit, sipas mediave shtetërore iraniane, kanë qenë dronet iranian Shahed 136 dhe Shahed 131. Këta dronë vetvrasës janë përdorur për grupeve militantëve pro-Iranit në lindje të mesme. Teherani është akuzuar edhe për dërgimin e tyre në Rusi, që ajo më pas ti përdor në luftën në Ukrainë. Ndërkohë, krerët e shtetit dhe liderët e partive politike i kanë dënuar sulmet e forcave të Iranit kundër Izraelit një natë më herët. Presidenti Osmani e kryeministri Kurti u bashkuan aleatëve kundër këtij sulmi. Ambasadori i Izraelit në Kosovë falenderoi liderët kosovar për mbështetjen ndaj Izraelit. Pas sulmit të Iranit kundër Izraelit, kanë reaguar edhe krerët e shtetit dhe lider të opozitës. E para e shtetit Vjosa Osmani deklaroi se Kosova u bashkohet aleatëve të saj kundër këtij sulmi. Ky përshkallëzim i madh po qon në paqëndrueshmëri të paprecedent në rajon dhe më gjerë, me jetë të pafajshme që mbajnë peshën e saj shkatruese. Përpjekjet për paqe duhet të mbizotrojnë, ka thënë Osmani. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dënuar sulmin e Iranit kundër Izraelit, duke konsideruar këtë akt si të paprecedent që përbën rrezik për gjithë rajonin. Ai tha se tani më shumë se kur, bota duhet t'ia përparësi përfundimit të armiqësive dhe nxitjes së paqes së qëndrueshme, ka thënë Kurti. Nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj tha se veprimet e sotme nga Irani kundër Izraelit përbën një sulm ndaj rendit demokratik dhe të bazuar në rregulla nga regjimi i Ajatullahut. Kosova qëndron me vendosmëri pranë popullit izraelit, duke ofruar mbështetje për mbrojtjen e tyre kundër kërcënimeve të tilla iraniane, ka shkruar Hoxhaj. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i tha se sulmi i mbrëmshëm është jo vetëm kundër Izraelit, por kundër vlerave të lirisë dhe demokracisë. Vlerat tona të përbashkëta sot cenohen seriozisht dhe Kosova duhet të rreshtohet pa asnjë mëdyshje me NATO-n, SBA-t dhe Izraelin në mbrojtje të lirisë. Qëndrojmë me Izraelin sepse ndajmë një të kaluar të dhimbshme dhe e dim se sa kushton liria. Andaj, jemi me ata që e mbrojnë të njëjtën me çdo kusht, ka shkruar Haradinaj. Ndërkohë, ambasadorja e Izraelit në Kosovë, Tamara Aziv, se cilin veç i ka falendëruar zyrtarët institucional dhe opozitën në Kosovë për mbështetjen e tyre pas sulmit nga Irani. Pas sulmit e Iranit kundër Izraelit, Ministria e Jashtme ka thënë se është në komunikim të pandërprerë me ambasadën e Kosovës në Izrael. Ministria ka bërë thirrje qytetarëve që të ndjekin dhe zbatojnë udhëzimet e sigurisë të bëra publike sfundme nga autoritetet vendase ose të kontaktojnë në numrat e kontaktit të ambasadës. E zyrtarët izraelitë thonë se vendi tyre do të përgjigjet për valjen e sulmeve iraniane të natës së kaluar, por deri më tani Tel Avivi nuk ka njoftuar se si mendon të përgjigjet, por derisa një pjesë e madhe e bashkisë ndërkombëtare kërkon shtensionim të situatës.
Sulmi masiv i natës e kaluar kundër Izraelit, gjatë së cilit Irani lansoi qindra raketa dhe fluturake pa pilot drejt territorit izraelit, po vazhdon ta mbaj përqendrimin e udhëhecve dhe opinionit botror. Sipas njoftimeve, mbrojtja ajrore izraelite së bashku me ndihmën e vendeve fqinj dhe aliatëve perëndimor arriti të rrezon 99% të raketave dhe fluturakeve të lansuara. Përderisa ato që arritën të depërtojmë, së tepërmi goditën pjesë të pabanuara në shkretirën e Negevit, duke mos shkaktuar dëme as viktima. Teherani zyrtar ka thënë se ky sulm ka qenë përgjigje kundër bombardimit të konsulatës iraniane në Damask me 1 prill të këtij viti, duke shtuar se një gjë e tillë është e barabartë me sulm brenda territorit të një shteti. Pavarësisht sulmit masiv të natës së kaluar, Irani ka qenë i kujdesshëm të bënd të ditur se nuk dëshiron për shkallëzim të mëtejmë, duke thënë se kjo valje sulmeve ajrore ishte përgjigja përfundimtare kundër sulmit në Damask dhe se Irani e konsideron këtë çështje të mbyllur. Megjithatë, krerët iranian shtuan se Izraeli do të pallafaqohet me një përgjigje shumë të ashpër në rast se vendoste kundër sulmoj. Por Tel Avivi zyrtar ka përsëritur se ky sulm nuk do të mbetet pa përgjigje, duke shtuar se Izraeli do të zgjedh vet kohën dhe mënyrën se si do ta bëjë një gjë të tillë. Ndërkohë, shumë udhëhecë botërorë, përfshirë prezidentin amerikan Joe Biden, kanë kërkuar përmbajtje nga Izraeli. Biden, gjatë një bisede telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, paralajmëroi Netanyahun se Shtetet e Bashkuara nuk do të marrin pjesë në kurfar operacioni ofanziv kundër Iranit dhe i ka shtuar se sulmet iraniane kanë dështuar dhe se Netanyahu duhet ta shohë këtë si fitore. Paralajmërimet të ngjashme kanë ardhur edhe nga udhëhecit evropian, si edhe nga ata të lindjes së mesme, ndërsa raportet të ndryshme mediale thonë se diplomatët po kërkojnë që Izraeli të përgjigjet në mënyrë jo kinetike, ndoshta përmes sulmeve kibernetike apo në mënyra tjera, të cilat nuk do të nxisin për shkallëzim të mëtej mushtarak. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO do të rrisin edhe numrin e ushtarëve të KFOR-it dhe nivelin e pajisjeve ushtarake në terren për shkak të situatës në veri, ka thënë Christopher Cavoli, generali amerikan që shërben si komandant i Komandës Evropiane të Shteteve të Bashkuara dhe komandant suprem i Aleatëve për Evropë. Cavoli këto komenti ka bërë i pyetur në Komisionin e Senatit Amerikan për forcat armatosura rreth çështjes së sigurisë në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në Kosovë dhe në Bosnjë. A janë trupat e KFOR-it të gatshëm për t'u përgjigjur krizës në Ballkanin Perëndimor pas tensioneve në Kosovë dhe në Bosnjë dhe Hercegovinë? Është pyetur Cavoli nga senatorja Gjinshajn. Ajo u tregoi senatorëve në pjesën e hapur të sesionit se kemi bërë një analizë për KFOR-in dhe del se jo vetëm që na duhen më shumë trupat e KFOR-it, por na duhen edhe forcë më e rëndë armatosur më shumë dhe aktualisht jemi në proces të kësaj. Të gjitha shtetet po tregohen gjeneroze, por ne do të vendosim pajisje më të rënda në teren dhe gjithashtu më shumë njerëz. Komandanti amerikan pohoi se SHBAT kanë rritur edhe njësitin e inteligjencës për të kuptuar më mirë çfarë saktësisht po ndodh në Kosovë dhe në Bosnjë. Kjo nevojë për shtim të ushtarëve dhe pajisjeve më të rënda ushtarake vjen në një kohë kur neveri i Kosovës ende ka probleme të theksuara të sigurisë të përcjellura nga mosmarrveshjet politike. Policia Kosovës ka njoftuar se gjatë një operacioni antidrog në Prishtinë janë arrestuar 3 persona, të cilëve u janë gjetur dhe sekuestruar drog, armë, para, telefona dhe dëshmi tjera relevante për organet e drejtësisë. Në njoftimin e policisë theksohet se hetuesit e drejtorisë për hetimin e trafikimit me narkotik gjatë punës hetimore operative në teren kanë pranuar informata të besueshme se në rrugën Fehmiagani në Prishtinë personat e dyshuar janë duke u marrë me shitblerje të substancave narkotike të llojeve të ndryshme dhe shitjen po e bëjnë kryesisht në nivelin e shpërndarjes lokale shtigjeve të ndryshme. Gjatë ditës një zjarr ka shpërthyer në një fabrikë në fshatin Kërpimet të Podujevës. Përveç dëmeve materiale, policia njofton se nuk raportohet për të lënduar. Në vendin e ngjarjes kishin shkuar edhe zjarrfiksi, ndërsa policia në bashkëndim me prokurorin e shtetit i kanë filluar hetimet për të ndriçuar rrethanat e këtij rasti. Në cilësinë e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti mori pjesë në këshillin e përgjithshëm të partisë së tij. Aty foli për punët që ka kryer qeveria që udhëheq prej 3 vitesh, komentoi vendimin për bartjen e pronave për manastirin e Deçanit dhe kritikoi prokurorin që dhe pas 30 javësh nga sulmi terrorist në banës të Zveçanit nuk ka ngritur akt akuzë kundër Milan Radojçiç.
Duke përmendur të arriturat përgjatë mandatit të tij qeverisës, kryeministri Albin Kurti, një herë është edhe kryetari i lëvizjes vetëvendosje, tha se vendimin që ka marrë Kosova për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës ka qenë shumë i vështirë. Pas dy ditëve, pra pas nesër, në 16 prill, do ta kemi votimin më transition deri më sot për proces. Me që rast, Asamblea Parlamentare pritet të miratoj opinionin e zonjës Bakojanis, i cili rekomandon antarësimin e plot Kosovës pa asnjë parakusht shtes dhe pa fusnot. Betejën e radhës e të fundit për këtë proces do ta kemi deri në mesin e muajit maj, kur mbahet ministeriali i Këshillit Evropës, i cili duhet të ftojë Kosovën që të bëhet antarja 47 organizatës më të madhe dhe më të vjetër të kontinentit tonë. Kurti kritikoi prokurorin i cili edhe pas 30 javësh prej kur Milan Radojčić mori pjesë në sulmin terrorist në Banjsk, ku mbeti i vrar rështeri Afrim Bunjaku, nuk ka ngritur akt akuz për të. Edhe java e tretë, po të ishte pa akt akuz, do të duhej të problematizohej se lere më java e 30 me të cilën hymë sot. A i i bëri këto komente në mbledhje në Këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje, nga kuftoi bashkadhetarët në diaspor që t'u përgjigjen pozitivisht zgjedhjeve të nën qërshorit të Bashkimit Evropian. Mbledhja e Këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje është zhvilluar pa praninë e medjeve. Shkosë ndëruar para mbyllës edhe një njoftim mortor. Ka ndruar jetë aktore e njohur e skenës artistike të Kosovës, Shirine Morina. Presidenti Vjosa Osmani ka ngushëlluar familjen, miqt dhe komunitetin kulturor për ndarjen nga jetët e aktores, teatri dhe kinematografia, si që tha Osmani, humbe një aktore të shquar e të dashur për publikun. Dhe shkusë ndëruar me këtë njëftim mortor, po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve për të takuar sërish në ora 23. Mirë mbeqë.